Do të mundohemi të kuptojmë pak si është përkthyer nga pala e Kosovës, sidomos ajo pjesë që ka të bëjë me ekonominë dhe me bashkëpunimin ekonomik midis dy vendeve, sepse në këto momente un jam drejt për drejt në një lidhje Skype me Skënder Krasniqin, është kryetari i Odës së Afarizmit të Kosovës. Zoti Krasniqi, mirëmbrëma, mirë se erdhët në radar. Mirëmbrëma dhe faleminderit shumë për ftesën. Jeni entuziast për këto ri takime apo marrëveshje të reja që po bëhen midis dy qeverive, po të marrim parasysh që kjo është një histori e kahershme, por që tani duket sikur ka marrë një tjetër ritëm edhe një tjetër hov. Si përkthehet në Kosovë? Çfarë po ndodh në bashkëpunimin midis dy qeverive? Po ne kemi një fjalë që thonë që shpresa vdes së fundit dhe ne kontinuitet kemi shpresuar që çdo marrëveshje që është realizuar është nënshkruar mes dy qeverive do të jetësohen. Edhe për këtë arsye dhe këto marrëveshje ne i përshëndetim, sidomos në fushën e bujqësisë, njohin ndërsjell të diploma, kalimin e kopirit të çdo vend të Evropës, fillimin e projektit të korrudhës Prishtinë dorë, krimin e sekretariatit koordinues ndërmjet dy qeverive dhe të tjera, dhe urojmë që sa më parë të jetësohen këto marrëveshje dhe të tjera që janë shkruar edhe më herët. E kuptoj, keni besim tek ato marrëveshjet që janë shkruar më herët që do të fillojnë të funksionojnë pak a shumë, sepse edhe sot në takimin Rama Kurti është përmendur pak ritmi i ulët ose i ngadalt me të cilin është vepruar me marrëveshjet që janë shkruar më parë. Po thuj se ato marrëveshje të gjitha kanë met vetëm në letër dhe shumica atyre nuk e në nënshkru. Ne po shpresojmë që me krijimin e këtij sekretariati koordinues do të kenë mundësi shumë më shumë ne si biznese që të kontaktojmë më shumë këto qeverit përmes këtij sekretariati koordinues dhe jetësimin e këtyre, sepse është shumë e nevojshme. Fatmirësisht Kosova dhe Shqipëria në aspektin e tregtisë kanë rritje ekonomike, si nga ona jonë edhe Shqipëria ka një rritje shumë më të madhe ekonomike me Kosovën, dhe kjo tregon që ka hapësirë të jashtëzakonshme për bo biznes edhe për të koordinu politikat tona në të gjitha fushat. Këto marrëveshje që janë nënshkruar sot midis Shqipërisë dhe Kosovës, a reflektojnë problematikat më kryesore që hasin bizneset si në Kosovë, si në Shqipëri, për ta shtuar bashkëpunimin ekonomik midis dy vendeve, apo ka të tjera problematika akoma që nuk janë marrë parasysh nga dy qeveritë? Po ne do të dëshironim që para se të nënshkruajmë këto marrëveshje të konsultohemi edhe ne dhe të jenë pranishme edhe dhomat e tregtisë të dyja vendeve, mirë që të nuk kemi më shumë. Nuk ka ndodhur kështu, zoti Krasniqi? Nuk jeni konsultuar, po themi nga grupe pune të qeverisë Kosovës? Ne në kontinuitet kemi furnizuar qeverinë e Kosovës me kërkesat të bizneseve dhe problemet që kemi të bëmi biznes me Shqipërinë dhe vendet e rajonit, dhe besojmë se këto kanë qenë edhe materiali që është shfrytzu nga ona e qeverisë Kosovës, mirë që të kemi më shumë lehtësira në këtë drejtim. E kuptoj. A ka diçka që ju e prisni me padurim që të nënshkruhet në formën e një marrëveshje apo një memorandumi bashkëpunimi që realisht është shumë problematike sot sa i përket marrëdhënies tregtare midis Shqipërisë dhe Kosovës? A mund ta shpjegojmë këtë gjë? Shqo, ne nuk kemi shumë probleme, ne fatmirësisht probleme të mëha i kemi me vendet tjera, ne që ka të duhe është që gjitha këto marrëveshje, gjitha këto bashkëpunime që i kemi gojore, ti kalojmë edhe në vepra njëtësime dhe të mos i kryojmë barriera njëri tjetëri, që të mos në barriera që i qunë na jo të regla, jo tarifore, po të jetësohen marrëveshje të cilat nënshkruhen. Por shaqë ne marrëveshje për kalim të lirë kemi nënshkruar edhe më herët, por nuk është jetësu. Edhe për Romin kemi nënshkruar shumë më herët, por edhe nuk është jetësu. Por edhe njëja e dokumentacioneve është nënshkruar, por nuk është jetësu. Që po shpresojmë se krimi këti sekretariati koordinues do të mundësoj që edhe të jetësohen marrëveshje të shumta me dhjetra që janë nënshkruar deri më tani dhe që fatkeqësisht ka pas shumë probleme, sidomos në njohjen e diplomave, për shembull, nuk e njoh diplomat, ka rregulla dyfishta që janë bërë deri më tani, e të cilat realisht gjithmonë është thonë që është në rregull dhe kemi do t'i eliminojmë, po që në praktik gjithmonë kanë qenë të njëjtat probleme.
Mendoni që ka qenë për shkak të vullnetit politik të munguar dhe a keni shpresë ose a lexoni diçka me eksperiencën tuaj që kësaj radhe do të jetë ndryshe nga të gjitha marrëveshjet që janë shkruar dhe nuk janë zbatuar më parë? Ne po shpresojmë se vetë krijimi i këtij sekretariati koordinues ndërmjet dy qeverive tregon që një vullnet më të madh që edhe gjithashtu marrëveshje të kalojnë në veprime konkrete, sepse janë të shumta, do të thonë edhe janë marrëveshje që nuk do duhet të ekzistojnë, sidomos me mosnjohjen e dokumentave, diplomave njëri tjetrit, problemet fitonas sanitare, mosnjohja e dokumentacionit ndërmjet dy vendeve. Dhe shumë të tjera të cilat janë specifike e të cilat ka munden pas një problem që të njëhen nga dy vendet dhe të mëskemi të lashet njëta. Ja, kuptoj. Shiko, çdo procedurë, çdo marrëveshje midis dy shteteve, pavarësisht se këto janë shqiptare, ka ato burokracitë vet, edhe zvaritjet për shkak të burokracive. Ju kur mendoni që do të ishte afati ideal për të kuptuar që kësaj radhe gjërat do të funksionojnë? Sa kohë duhet kaloj nga nënshkrimi i marrëveshjes në eksperiencën tuaj që ti shihni gjërat konkrete që funksionojnë në teren? Një muaj, dy muaj, gjashtë, një vit? Po, ne po besojmë që me krijimin e këtij jetësimin e krijimit të këtij këshillit sekretariatit koordinues, sepse për këtë fol edhe më herët, i cili nuk është fut funksion, ne po besojmë që tan brenda 6 muaj ditë ndoshta do të shihen edhe efektet e para të kësaj këtyre marrëveshje, për ndryshe që se vazhdojnë me ritmin e njëjtë si s'ka ndodhë me ato të kaluarat, të regojnë që këto marrëveshje, këto takime ndër qeveritare janë dhe kota dhe pa efektshme, sepse ne shumë ma mirë me shumë vendet e tjera bashkëpunojmë edhe pa takim ndërmjet dy qeverive në këto nivele, që ndër shpeshin konë spektakulare, po të pa efektshme për qytetarin dhe biznesin. E keni lexuar, besoj e keni dëgjuar deklaratën e kryeministrit Rama që është shprehur se do të votonte pro nëse do të kishte një referendum për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën dhe ai madje ka deklaruar se mund të ndodhi një gjë e tillë. Si e keni parë ju këtë deklaratë? Por shqo ne praktikisht jemi të bashkuar, sepse jemi dy shtete shqiptare. Të më tonë, Kosova është shqiptare, me 95% shqiptare, edhe me kushtetut jemi shqiptare dhe bashkimi e praktik ekziston, sepse u hiqet nga shqiptarët nga të dyja shtetet, dhe kjo çështja teknike është diçka që ndoshta merr kohë, po edhe mund të realizohet. E kuptoj. Falenderoj zoti Krasniqi për këtë ndërhyrje në radar, në lidhje me çfarë është diskutuar edhe çfarë është nënshkruar sot në Tiranë të shtatën mbledhje midis dy qeverive të Shqipërisë dhe të Kosovës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.